Fati i Kosovës së bëri bashk me presidentin e shtetit që kreu gjenocid ndaj poplit të ti. Andaj kryeministri të vendit Albin Kurtit, partia demokratike Kosovës, po jak Afriken, se mos po gabon kur po dialogon me Aleksandr Vucicin në Bruxelles. Unë shpesoj që kryeministri mos të ketë rënë në gratskën e presidentit Vucic, sepse presidenti Vucic insiston që procesi të kthehet në dialog teknik të parcializohet të mirë mbahet status quoja. Për nën kryetarën në, në PDK-s Vlora Qitakun edhe pse i pari qeverisë Kosovare nuk e ka pytur fare partinë saj për bisedime. Aj e ka mbështetjen e këti subjekti politik me që si që thot Qitaku është në interesin e Kosovës. Dhe kryeministri e din, sepse e kemi thënë edhe ma herët, që për përbalë sërbis në ka të gjithë vëmë rapa. Por për të marrë këtë përkraje, partia me madhe opozitare ka një kusht për kurtin. Kryeministri mos lejoj degradimin e procesit, të mos pajtojtë për asgjë pa u pajtuar për gjdo gjë. E nëse shefi ekzekutivit arrin të abinë sërbinë dhe bejenë për një marveshje përfundimtare me njojë reciproke, si pas që takut, kjo do tishtë një fitore shtetit Kosovës. <gjubi> <gjubi>